Duke qenë se kjo është java e fundit për këtë sezon, në rubrikën Vox Pop këtëherë qytetarët i kemi pyetur se kush është hiti i verës nga këngët që janë publikuar deri më sot. Përgjigjet e tyre ndiqni në vazhdim. Kush mendon se cila këngë është hit i kësaj vere? Hit i kësaj verës, se di, në fakt. Së nga i shumë, MC Kresha nështë me këngën e rej. Letri. Cila? Që kjo fundit, ashtë pja reja me një. Valla, s'pë di krejtë Kosovësa. Cële një të e ngutë të e ma shumë? S'pë di... Së ngoj shumë kongë shqip, une për vete, jo. E këto shoqët, cële ngoj? Kapital ti, Hatice. Hatice, ti? Si jam unë asfalt për në shqip. E he që jesu valla? Një ngoj për shumë pak, jo dhe. Ani njoj këtë vjetë që ka dojlë dhe që po menon që të më bujtë shumë. S'pë di nashtë i botrin ti, me belen. O, se di, valla. Kam që e të engu tema shumë? Prej dhrotës e jo. Qëla këngë është hiti i kësaj vere? Nuk di unë që të engu sot. Po, ngën shqip muzikë. Po, ngën, për nuk e di. Ha, një anë që po të pëlqenë, ju ngën e ma shumë. Konga Kapital Tia, ati që. Bella, vëtërin të meri. Jënë bon shumë hit? Një, në është anë kërë, lë shonë Mame Qef. Mame Qef, dytën. Qëla këngë? Së një majë kështu menë, cëllat visi që ato ma shumë më ngujnë. Majë ke katilë. E, zbate? Kjo nuk letë më shqipë, në Zvitrës është. A më të lënë kongë shqipë? Po, kënë nganë. Cëllën kongë e për që më shqipë? Mërës lijetë për banë, ishë lozë isha ma ishte. Nuk ka joni. Edhe kja që do me më nganë. Cëllën kongë është hitë i kësaj vere? Lala, së kongë hitë. Ti? Së po di, Për shëndetje, cila kongë është hit i kësaj vere? Hatigja. Hit. Ledri Vudja, arru. Valoj, nuk e di. Cila një të engu të marrë? Et në Angel. Mojkit, Katile. Despacito, from Daddy Yankee. E Jona. Së në e tojnë në Amerikë. Shë shëri për këtës, që ti cënë kongë? Valoj, sërë që kom dhe gjuna i një haldove, që kemi hardit. Halda, si në familjëve. Për Albanian, është një që e këna ngu në Amerikë shumë. Ku që zi, Shqipëria Mare. Ajo, vjetë, të kohë, po si vjetë, apo vjetë si vjetë. Po, vjetë. Në Amerikë nuk gojnë në mishkong patriotike, për Shqipërinë e bashkuar. Ato kena ndër, happen. We wish it happens, e isha Albini merë Prishtinën edhe për president, kërë. We hope for one. Thank you, fine day. Cila kong është hit i kësaj vere, si pas të e? Si pas më ndim, thama është Jon Zengra dhe Ledri. E qëfar kong e këtë në buqtash? Qëtash kesh të ngu lumin dhe dhe Së di, menoj që konga e Ledrit me Young Zirkën. E Kapital Tis, Hatice. Despacito. E Jona. As di, si janë këtu i du, si di këtu sa. As nga në Shqipë e qa? Iq. Se? Së di që ajo vit, hit i këtë vitit, unë vish vitit tjetër i di. Po, as njo se ke ngu dhe i tashë? Ja. Iq dhe, hajtë ka zonë atina hit. Ajtë, për shambull, Ledri Vula. Po? Me Young Zirkën. Oke, edhe simpatia me... Po, simpatia ma mirë, për më dohë. Nishin kile. Cilën kongë e të engu mashë? Së po t'i valoj. Despacito, ajtë. Despacito. E Jona, e Jona. E Jona? Po, valoj s'di. Ledri Vula në nëna. Valoj, së po kujtu në sash. Meno, hajtë. Po t'prezit, menoj. Jo, që një telefon edhe hen me të shurët. Ashtu të gjemë. Së po kujtu edhe valoj. Hajtë hen që dash. Që është shumë një? Që që është e kida për dua, po? A është është njëre e kides? Ndokë të po. Kida? Po. E Ledrit. Qëllat? Me Nona. Alim Derit, të pas e? Se mas te... Së po di vëllon. Qëllë një të e ngu ma shumë të? Po me ndimi ta Meda. Qëllë në kohë? Meda më puqë. Apo më tregon cila kongë është hit e kësaj me? Ok, mënoj që është kohë nga u harru me Ledrit. A i ke harru në i kona, a të ka harru në i kushtë? Jo, halja, si në harru, e që Ledrin e këshën harru, po gëtë. Po duha? Se di, së ngoj Shqipë, më falë. Së ngoj Shqipë, a i Shqiptar? Po. Ty është më erë tonin më së ngoj? Që? Valaj, se di që të të maj këtë rejat, që të jenë ma hetë. Në gjozni, anglezim. Hiti kësaj vire. Unë e ashtë gjithë jam happy, unë e. Ja, më pajtë, të s'kena ko. Cëla kongë, këpëtim. Cëla
këngë është hit, i kësaj vere. Cila po të pëlqen më shumë? Edhe po mendoj. U harrum ne. Dhurata Lumi Bi. Okej, Sebastian. U harrum. Atë ka harruar ai kush? Vallai, tonë më harroi. Gruaja ka harruar. Ledri Vula. Kjo këngë tash. U harrum. Jo, u harrum. Konga më e mirë. S'ngaj kong veç gjermanisht më fal. Epse Shqipjo. Prej ku ajti? Gjermanis. E i Kosovet? Prishtin. A një lohë, cila kong është hit i kësaj verës? Sedina. Vallajn. Cile një të ingu te ma shumë? Kokaina muzik. Cila kong në avesh kësë të e lyp? A një lyp e te pe pës kong. Durata dura, simpatia. E te? Këto që për lyfke. E cilë në të e lyfke? Po se di s'ka në herë. Ajë po prezim. Kumë i gjejtë ash. Super Sako. Cila është, cila? Kjereja që ka ndonë. A, to e në Mikjana. Migana, që ato. Dere, që ta është asë njësë më ka pëlqy si vjetë. Së e mërë. Nuk e di asë vetë. Për shdo vit ka posë, për një me hitet mirë asë si vjetë, asë njësë më ka pëlqy. Tungë, cila kongë është hit i kësaj vere, si pa të. Nuk e di. Njoha që e ngonë tema shumë të, që po të pëlqenë, edhe që po menon që po pëlqenë. Ko plojt simpatia, ati që Bella... Bella, besoj. Bella, besoj. Nuk e di. E këngur? Po e këngur.